Do të jetë lista sërbe ajo që do të vendos të ardhmen politike në Kosovë, këta e ka bërë të qartë drejtuesi i saj Aleksandar Jablanović, përsa kohë të dy kampet politike, ai Partisë Demokratike të Kosovës dhe tashmë Koalicioni i Lanë së bashku me Vetëvendosje, shpresojnë në vendosjen e listës sërbska. Në seancën e 18 shtatorit, është përfaqësuesi i saj Aleksandar Jablanović, i cili ka qartësuar gjërat në një intervistë për mediat kosovare. Jablanović i ka thënë gazetës Zëri se takimi i SNS me të nominuarin për kryeministër nga Lani, Ramush Haradinaj, do të definoj gjërat përfundimisht, por sipas tij kushtet janë të qarta dhe nëse Lani e do përkrahen për Isa Mustafën, atë lëvizja vetëvendosje nuk duhet i udhëheqë negociatat me Beogradin.